Cila ishte? Ideja është, unë nuk e di se nuk kam qenë atje që të flas me absolutizëm. Jo, unë dua t'i referohem tani Aleksandar Vučić mund të jetë armiku jon kryesor, qenia më e urryer në Shqipëri, por që është post oficiar më i rëndësishëm në Serbi dhe ka çik përgjithësi dej. Dhe në fjalën e vet thotë se policët janë kapur në Batnik Strava, nuk e di, ndihmo pak se nuk e di atë, po e kam gjetur në hartë. Edhe harta tregon që është diku në cept kufirit, po që nuk ka si pik tangente. E kuptova çfarë the. Domethënë ideja është ose ky tani ka bërë deklarata të papërgjeshme duke pretenduar ka gënjur ose qeveria e Kosovës po ngre pretendime. Një sekondë, lutem. Ta mbaroj logjikën. Jo, s'ka që se dhona ndërpreva, po s'ka problem. Ndjes lirim. Nuk të thash s'keti faj. Që keti faj që thuaj që janë mëna Kosovës. Jo, sa i do bëj sqarimin ku kanë qenë, po s'ka problem. Ideja është këtu që pretendimet e presidentit serb janë që janë në zonën e Batnikut, që është në Serbi, është shumë kufi, është një krahin shumë kufi me kufirin më skajor veri perëndimor të Kosovës. Pretendimet e kurit janë që janë 300 metra në kufi. Pretendimet e zyrtarëve tjerë janë Leposavić është shumë herë më poshtë nga ajo. Domethënë se këta nuk dinë as hartën. Tani, pyetja e dytë. Përgjigje e pyetjes së dytë që bëri zotria. Okay. Si ka mundësi që është gjithë kjo deficiencë? E para, njerëzit duhet ta kuptojnë që Kosova ka qenë administrimin serb 100 vjet, minimumi 100 vjet. Që do të thotë logjistikën këta paramilitarë dhe njohin më mirë se kforje, se e kanë pas territorin e tyre, dinë se ku janë luginat, kaçubet, gjitha ku mund të kalosh. Tova. E njohin territorin, se kanë logjistikën, e kanë qenë fuqia katërt në Europë për ushtri. Tjetra, kjo është edhe një tregus që të gjitha patriotët e mëdhenj që thonë që duhet vend FSK-ja në kufit Serbisë të fillojmë luftën e gjitha, ti marrin njëra do armët vetë, ta mbajnë atë telefonin si në Ukrainë, të marrin armën edhe të shkojnë ta luftojnë në Serbi me Lukçaje. Ta derdhin vetë gjakun njërë, jo të shkojnë ushtria e Kosovës kur konflikti mund zgjidhet edhe pajisisht. Lufta shkon deri në momentin, lufta është grada e fundit e diplomacisë. Që do thotë ka mbaruar gjithë diplomacia dhe hajde se po e ushtrojnë diplomacinë me imponim. Që të hajde do luftojmë. Kujt i konvenon kjo? Lufta e Kosovës me Serbinë. Patriotëve të rrejshëm të dy krave, edhe nacionalistëve serb, edhe nacionalistëve të rrejshëm shqiptar të Kosovës, që pretendojnë se janë kom kosovar. Edhe do fillojnë pastaj shikojnë se unë shkrej pa armën 2023-in, unë do vi ta mbaj edhe 20 vjet kryeministrin apo ministrin e brendshëm sepse unë kam luftuar edhe unë bakta lloj njerëzish. Unë do të gjej vëmendje dhe keni jeni në të njëjtën linjë, se unë e njoh Lirimin dhe di pak a shumë linjën e vendimit. Për këtë pjesën e nacionalizmit të rrejshëm që bëjnë në Kosovë, ai është dakord 100% me ty. Po ta dish të gjë. Problemi që ti jemi dakord, mjafton të kesh arsye tim më të mazë sa një organizëm i qelizor dhe bie parimisht dakord që patriotizmi është i rrejshëm Shqipëri dhe Kosovë. Patriotizmi